Historia trondice, Romeo dhe Julieta e kohëve moderne gjenden të vdekur në shtratin ku uritën të përqafuar. Michelle Avila dhe Christian Kent ishin çifti në kufijtë perfektes, të rinj dhe të bukur, ata ishin të lidhur prej vitesh me njëri tjetrin, pasi ishin rritur që fëmijë bashk. Por, familjet i gjithë lagja janë tronditur, kur ata janë gjetur të vdekur. Shkak mendohet se është bërë mbi doza. Michelle dhe Christian, 23 dhe 20 vjeç, kishin shkuar në një fest dhe më pas ishin kthyer shumë vonë. Pak orë më parë ata u gjendën të vdekur në shtratin ku ishin rritur bashkë duke u përqafuar. Historia e tyre ka tronditur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është konsideruar si një Romeo dhe Julieta e kohëve moderne. Michelle gjithashtu ka patur mundësinë për të qenë një nxënëse e dalluar, madje ka marrë dhe një letër nga presidenti George Bush për arritjet e saj arsimore. Ajo kishte kaluar vitet e fundit duke udhëtuar në Bali, Indonezi, Costa Rica, Japoni dhe Brazil, përpara se të fillonte të modelonte dhe të studionte për komunikim. 23 vjeçaria është kthyer në shtëpinë e prindërve të saj për të kursyer parandër se shumë mirë dhe pjesa tjetër thotë që janë plastike. Ajo kishte planifikuar që më pozitive se negative. Dhe meshkujt shpëndën dhe smeje. Ajo ndonte të bëjë gazetare, por mbeti email-e ëndër. Sepse sikur se ishte shkruar dhe në një tatuazh në krahun e saj, jeta është një lojë e rrezikshme dhe për Christian, jeta rezultoi si një lojë vërtet shumë e rrezikshme.